Se provo me pak. A po provo pak. Po, ava. Oh, fal. Përshëndetje. Jemi në episodin e radhës të emisionit On the Take, Kate Rafa më mishoj. Sot me mua është Rinar Goshi nga Prishtina, i cili është expert în marketing digital, sobra viziune? S-a dus, s-a problem. Mi s-a vjani nori. Nu cum urăm vash kështu. Për shka? Për çam thire me fol? Për marketing digital. Dhe çam bëshe me ta? T'kall të zëvua emisioni. T'kall të zëvua për asim asi. Haq, pe kaluin. Po mirë me vash, po vazhdoj. Komik e tiri. Asha zotit. Nuk i i pari. Nuk i i pari as i fundit. Që janë isin. Me mëndu që o prejka. Pa jo, nuk o prejka. Se kitë emisionin e pata planifiku që shtë. Sa live jena? Jo, jo, po. A, ok. Pata planifiku për mirë. Rinar. Spori, du më të falenderu që i ka orë në emision me karik tane. Kjo është për i meni gjest për cilin do të më qunë kam. A, kështë hone? Ja, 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 mone. Kje të më gushtu për ves. Ti, apo të hargjëmis? Në varet, në qytetit pak ma shumë për hargjëm. Në lëkal, si ke qytore, a ke po, ke vi hargjëm lëkal, si në autostrop, kur si ka hargjit, një pik naftë. Në qytet me mesatore të shtatë. Si ke qytore, e kësa i kondi 190.000 kalionë. Jo, jo, ma pak, ma pak. A, ma pak. Ma pak, ma pak. Kosova e vogël. A ke karbon? Pjes. Do me ne ka karbon, e lejt është. E lejt, me slavisht e lejt, 2.4 kg. Filmët ku pëja asë? Për besë për filmët pak ma problem. Nuk ka shumë njerës Kosovë që i dinë minë drejtë. Ne kam një shok, zakonisht taj mi regulon, po kështu nuk ka bashkë letë se jenë trolla. Për ime? Shumë a letë e kam filmët e kjerët minë drejtë. Fjesë të kjerët, nëse kena problem, pa dojë, se në nuk kena filmët e kjerët talitë, ne kena filmët e kjerët kulturë, traditë. Edhe ma të lira i kanë, kjerët se të karotës. Ti ko ke shumë hajgare gjikë, ke marrë akti me dhe jubi, se jemi ju me full për shatë në tjërën e shumë. A, dhe po fullëm seriosisht. A bën me ditë pëse i keshë e kejtë fatët në Facebook? Unë kanë zonë rastisht fatët qashtë. Kej, 350 fotografi. A i ke qytatë në Instagramit? Ja, në Insta s'ka. Ja, ato janë nullë, është e ke këqyë, se njëjtë. Ja, unë në bëllë që po të bojë në Facebook, veç edhe në Instagram me ato ankesat e tua. Nuk kam për shumë ankesat. Jo, jo. Trolla i kam. Ja, ja, trolla, vdi. Mu po më bëllqeshe se po ankeshe me kanor, në janë mujtë. Jo, ma shpesh. Jo, jo, ma shpesh. Rinar, je një prej ku ka me matë me në qërat marketingu digital në Kosovë. Marketingu digital është ka bojnë, anë kullën prash. Seriozisht jam të full që ta në zma këtë ajka. Që shumë mësë me ditë kërkosh që i mirë është po. A fi bënd të postime që atë. A fi bënd të postime edhe me reklama. Po, me dhe reklama, mi të. Jo, është për profesioneve relativisht të reja, për ju e qashtë të reja, ma. Profesion që për me kotarme edhe që javlin më marrë me ta. është profesion që e bëjmë me shumë qef. Njerë e konë gjirofa, se nga nga nëjtë bashkë nga njëftu që atë. Po, ma herë të punu në gjirofa, tash punu nëjtë në bankën në Raiffeisen. Kallëzë që i shef. Jo, jo. Kallëzë që i drejtar. Ani, ani, më shkatë. Më përmë modestia jote. Po jetës me hopat sigurt. Sta hopat. Kësha me thonë, rotullu nga me hopat sigurt. Më shkatë vetë amarës, no, se.
Ma mirë, po rreth tose, kena më ta dhon dhurat ballorin. Po mos e. Po tu na çira gaj rrokë. Po po, ja, ja bëm sanin at golën ta ikë, atë çfarë bëu vull. Kush u ulta? Po jesh më shova më harrit kësi shoh. Renar, a kishte si pyetje të stira më atë lidhata? Ja, ja, ja. Shtash një pyetje po ta vaj edhe po kallzej drejt lloçit tim kë thon më ta bëj çit pyetje. A e ki ëndër me ec? Kom ëndra. Bile me çit pyetje për bashkëngjitje edhe Nissan. Edhe më na kallzu për do eksperienca tua. Me do lifta që kena folje me dësa. Onër për me jesë nuk e ka. Okay. Kom ondra shumë atë moja, se sa ondra për me jetë, për ndyshet, mu karoca nuk më pagu kur kërgja për me emri në jetë, qëka dhe që kom menu dhe që kom dasht me bo, po qëka, pëse me posë ondër me jetë, a din qëfar benefit e ki me qenë karoca. A din që ku shkenë komunë me nësien, a dokumen, a certifikat. Si të mshaj sigurimi, 200 vetë, të pridaj që ma bjen. Hej, ti me karruc! Ti me karruc! Hajde, afro. E, shkaj pak ma tokë si të morë morë pak. A pe prishtyri, kësa për boshi, kësë si gjinarë. Pak duhet, disat ma thirë amë. Apo shkëm, shtë këta dojë, apë shkëm, ones. A je vetë, ato di muna e kosh? Je vetë, aha, vetë. E që të raste, që falem dje? A që të raste, ki qef një një mund, ti po mdo. A ke fo? Kam qef një mund si me raste. Po, është, po mlej, nasë është një kem qefërni, me me ndimu shumë, po këtë nërë shumë shpesh në dollë që edhe jashtë... Jënë në koma folta, heqë, jënë në koma folta, heqë. Dollë jashtë vëllënejt të tënë, atë nëme kur nuk ki nevoj për ndim, vjen të afronë ndima një farfurë me sa. Edhe shpesh më ka ndollë, po mlej, shumë për ndollë... Se me plëcua të komplekset e veta. Po më nej, s'po i di motive, nuk me të qenë të ndryshme, po shpesh e nuk mirët parasysh nevoja ju të përndima për ju, po veç duhet më të ndimu, veç duhet më të kapë më të shtyj, shpesh në dohë, përshamë të dash me dalën për kjerës se me hi, edhe pse nuk kam nevojnë përndim, vjen t'i përshamë, lem se kam qef më të ndimu, lem se kam qef, ose rasti, funde që më dohë, lem se shumë kam qef një mu shtin e rasti. Qef, kam shumë qef. Kam shumë qef, po... Puna pore? Po, ka ndodhe dhe për pare, një që është një opi benefiteve tja e stashme që jo, jo, kjo, onë jam të dveq, nuk të tësë, onë pengesa për shëqe ski, kjo të dveq për benefitet së kërë. Po, benefitit tja të rrash shumë shpeja ndodhe që njerëzit ka njerë atë tjelojnë për kafet, ashtë nuk pëdin që në shtrajtu kafet. Ose në kon, po, prishtinë në bovallojë rinërës, të në halo, sa veni kafet, të alëcantë, ja humë dhonë, sot, më të kazu drejt kamaririt, ja dhash 2 euro, për një espresso, mi këthej 1.20. Kështu po për karrucë do të mos. Si dish ai çfarë shuk i merr, do kombe. Po çka ka benefite të shëm. Po vetë po, cash ben ajër bet kish ajo gojbe. Diçka sta ka më mona shumë. Dhe jam bo. Dhe jam bo, nuk kam dogë. Çe, po çaj shuk jam ai gjinasa. Ai për më ato do të më largu në ikon se ai është veç helm për shoqënin kosovare. Është apo ne edhe rran shumë edhe. Çfarë vjen ta ban? Atë nimoj se kam çavjuni mos. Rastë. Renar. Kjo është një pyetje për juve prishtinalit, shkon më shumë, se unë jam i ferizojt në allashtu me, edhe me dorë s'kena kumë, po... Apo më kalëzën cëla është kuha ma e mirë me dollë me ejtës në gërmi? Teron pa e kanolë për me hi për kjera, dhe karosa... Kjera e kanolë? Jesë e kanolë, kjera. Ja, nalën ka një... Me një arë hinë atë jamë, veshtë në nërë që në shtu në vdilo. Se që s'po mëne shumë shpesh me hi me karosa të nalë, me pas bicikl kësha mujtë, po me karosë në kërëmë. Hesh, s'po shkanë, do me thonë asë kohën më atë mirë edhe mirë s'pedishe. Ja, kohën e më atë mirë nuk e di. Po, jo, po në shkojmë parë që edhe shkojmë këgja shpesh, si dhe më stash, kohës të ndjahonisë edhe ma shpesh. Veq ata që kam parë, shkojmë parë. Si këta që s'kanë, do të me punu. Mas punës. Pa jo, mas punës, pa dinë sa kërë i të rari punës, dhe e drejtar, mas më ba më desë, në gjirafën e di e ke posë pozitën shumë të furtë, garanta dhe parasojnë e ke posë pozitën shumë atë furtë. Mësje të e bërë qëton të veç, për mi ka përci dhe stoza. A dhe në që është e mija, për nëjës për nëjë mund njerës në mojnë punë. Po, po. Se është një farë kuota. Kute po, po që të benefite që i po kalëzën, të benefite, kuota mas, ne. Se pe ba veç për vëmendje, pe ba në qëton. Po, pëse më marë vëmendje? Nësë të shabos karucën, ty së më shetirë në emisionset. Valla ju, valla drejt për kalzej që ju, a përshem e rinon unë jam i keq për kalzej drejt. Më kështë po pak si konkurent, jë marketing digital, ja ne, jek ne, jo, se... Jo, nështë mos ka rrëtë, atë që une helm për ty të rëzik, shafur, sa helm të më kësheron në men, a i zban, a i zvi. Po, me një onë, unë edhe jam pak si këta bashkun basit tun, për shemën e thirin e kanë emision me kanë rrëtë, edhe ta është për një 40 minuta,
ja bëm paka shumë me vedije që ti i veç të prit, sa përta. Qysh ka e pyetja shumë e lit? Po, ndodhë që bëllak faqëma me pyetje për emisionën të ndryshme që se ka lënë i kuhën i lirë. Tyra? Po, me mujtë me gjithë gjatë kotë lirë kësha kalëzu, qysh e ka lëj, po probleme gjithë. Së shka me në emision, jo thomë, ka me shku në maraton që tash. Se ka lënë i kuhën i lirë. Falë rëzi jamë në me nëllë emisionin. Se ka me shku, ka me shku me vrapu. Një me fest vështirë të mëjtë mund, diçka. Am falë. Se dhe ishtë të mëtë vejtë, do diçka, po hajtë, hajtë të këqyrë një qka ko. Pse për thirë vështë djatë në emision, diçka, në përdi. A dy se e të vështë, se mojë. Dush me posë pak barazitë, po, po, shumë djatë mi e kanë atirë në emision. Po nuk e lidhë, jo, Rinar, që valoj, ti me karocën e këto e kam. A përten, ti bile për shkam punë në e konë, unë i kam shumë keqë e kam punë. Ja, ja. Po e ja di holin vetit. Ndukë s'pe kalëzëm, kërëcam, okej, s'pe boj për se. Hajde vetëm, se s'ngova dhe pyte. Ja, ja, s'pe përse. Ja, ja, vetë, vetë, për burë, di shka ke punë. Jo, ty t'veta, po, okej, pe kalëm, tash përshkojna me pyte. Klut, në po, shtu, dhe shatë njaqë. Po t'e dim pyte, me shmë janis më përgjeq, tash, edhe. Për që atësën zbën me full. Po, privat është, po, më nështë me kalëzu. A më ti se rezështë të mbejt? Pa, i ti merë që është duqë, tash, unë e bona pyte. Jo, nuk është e vërtejtë, se qërë, mas disa hera që këna bo hajgore me këtë punën me orientimin seksual, one që këmë bo hajgore, mu në kanë orë dhe mesajë në Facebook, a bëti, come out of the closet, se këna më në mbështetë. A më jo. A ne? Jo që s'ka me dojnë from the closet, po sështë që ashtë. E saru, ha? E se për duke si kur s'pëm besan? Ja, ja, absolutisht. Jëm heteroseksual. Unë jam heteroseksual. Unë e veqe përfacova një grotë njerëzve që përkam pytje. Psa të ka thonë do t'i më kështë? Ja, nuk është, nuk është... Ta është pytja rodhë, sa? A s'pak e vërtet. Hajde për keter, sa? Jo, ti t'ashtë mu. A të unë t'ashtë t'yja? A ti ja ke njësë të dhe me zgje dhe emisionit t'ashtë një, kur me bo p Më s'ke shesh, atë se e dhijem. A menon që kon njerëz në Kosovë që rrinë karuzëve pëse pritoj me hejtë? Njo për ty në mëj me konë adhone. Për e me. A përshet që e, lehet dhe me pranur, lehet dhe i dhe në përshet. Lehet, qa, a përshet. Ti ashtë? Në anë, vëqë për më bëna e kore, t'ishtë mërë mu. Cëllë dhe termini i fundit që ke lu. Termini i fundit që kom lu, qka? Termin nuk i thujnë Rinar për me lu sha. I thujnë për me lu futbol. Që këto? Termin i fundi që kom lu futbol, nuk kona e termin të fundi futbol. Për e me. Po për njështë jam fanë shumë i madhe futbol. Jam shumë fanë si madhe futbol. Më të kallëzu mu më bojnë nërvaz sa që lu në termin. A me jam për me lu termin vlo një arë, dy arë, njavë, me lu me shëshni me të punës të. A më do shkojnë hinë shumë keq. Po hinë start, a? Po jo me shkojnë hinë, jo me, po... Bojnë ekipe, Cristiano Ronaldo, Ferizojt. Qatë pytin që deshta më ta bo, ta pas nga bo, qatë atë fundit, po... Qka the që i, fansi futbolit? Po, ko e zesho. I ketë sportetve, po mes ati futbolit. Cële ke për ekipi preferu? Këtë vetë për botë kampion. Liverpool, ja? Jo. Milan. Po. Qa ta ose, jam rëzotë, në Milan, në jam gosë, se zonë syri futbola, vete? Po... A po bota? Po bota. Përre me? Së kemë qare pa bërë kamë. A te, te muë, ki më shumë mundësi më pëlqy si fanë, si me ty kësha këshyrë futbol. A te pëse kësha këshyrë ty futbol? Se kur këshyrë i zakonesh futbol me shumë të me, ata më bojnë e kësha rëgë qështu. A vete, te stalo asë e kështu që... Gestikulacion nuk jepi. A vete, po te, a vete, je njëri që dohet që i avlimi që futbol. E sënë atë lunë? Po. A dhe në mirë? Farë lëri. Ja, futbol, lëjë be se këtë, s'këna posporëna për lëjë tjetër. Ja, për futbol. Se futbol e kërik e lëjë a 25 sen? Pis, PES, FIFA, njona për shqyra. Për e me? Po. E kështë më lëjë stash. Kështë më lëjë. Po, adin që e hub lëjë në start. Sa? Se në vetë një mundësi ku me lëjë futbol është sëni. Edhe e shumë i furë. Edhe shumë i furë, ja. Se që s'mon e shumë. E, që pësa ka të uve. Ka qosje, jo qosje, qëta është pëdollim të këto pytu që ja u bojnë, a vede, të atë da emisioni me këshme nëmë, që, a vede. Ka vërshësi, ka vërshësi, ka gjatë më janë në levizje në mobilitet, po
kur ta punoj kur e shumë vetë zhvillimet e qytetit të tona, e shumë që nuk është vetëm për karroca, po për karroca, për përdorues karrocave shumë atheksume, po për ndryshe ndjeta probleme kanë edhe prind që janë me fëmijë që dalin me karrocë në qytet, të më shumë të mos folim asnjë për pjesën e ciklistave, pjesë të tjera. Sidomos kur qyteti që është më i ngarkuar, alo, që ti jeton atje. Po, është këgja sfiducja është, ka përmirësime, po më nëjë prej kohës ku unë jam njës me dalë me karros në qytet, para shumë e shumë vjetëve, krasë me tash ka përmirësime begit mira, po halon është shumë lanë nga ajo që ka do të me qenë, po do të me qenë optimist dhe do të me qenë vazhdimisht kërkuç që do të më rregullua, do të më bëhë. Ok, a menon që është ma mirë me bëhë hajgore, po me konë sinqert, a menon që është që kjo farë dhe në shuria falsë? Që ma shumë rozeve që bjenë halau ma keq në i sen. Që kjo është pëmënej pëse unë edhe këm pranu me orë dhe me ty edhe pëse këm posë shumë qefë edhe me orë këtë bashkë. Për shkak që humori është për pak të përmendimin tem, është pika me analt e vizimit. Jo, përmendimin tem është tujtë, si nga si nga mësu me thonë këtu përmendimin tem. Aki po nga kur dolim televizor, fulim si me konë në emër të popullit. Populli po thotë që shto. Populli ka zhjetë. Populli ka zhjetë, populli po thotë që shto. Jo, të pak të po thonë që është pika ma nalt e vedisimin në shoqënisat një personin, saj përket një qenë saktu, më është kura ja rrinë me kuptu edhe humorën, kura rrinë edhe me bo humor, po më në shoqënë jam kolekte me këtë njerës që jam rrëthojnë, nuk e kam asë një pikë problem, përveç se me pranu humorën edhe me bo humorën në këtë pjesë, zakonisht në fillim me njerës që njojnë e kam pak ma sfit me pranu, se mësë përbina këtë. Po për shemë më dhënë e të kërë janë njëftu Pa të qenë atë një situaciju doftë me shfrizu se ke lifti shumë kalablak, kem një 20 vetë para lifti të uprita, në jam të regu njerëzve, dhe si më po njerëzit me karrocë, anë falja më, jo në që pak me hi edhe hina, fisi mas me e shfrizu e rastin e karrocës, edhe i të regova mas nej që... Po një apaj që shtë për me përfitu. Që shtë ja për me përfitu. A mua, dhe që shabë një talion e? Ta nalë të të usilë. Të usilë, qka bona? Po, dhe që shumë bona atë që i djatë. Që që është shumë mirë me bajgare, po mënej normalisht me njerës që dojnë me bajgare, edhe njerës që e pranojnë, që mund është me dalë me se cilën me bani një gjatë tilë, po është një vedesim shumë i naltë edhe i njëzve që është njësë kur arrinë me pa në këtë. Jena të vejtë, jena të vejtë për pola, se unë përsha aty në foqë, kur përpësojnë, a bëte morë njërës, është mirë që në të pranu që është tjërës në mërë. A dy shumë e nëjëne, kur bojnë hajgore, qëta është në dy nga të bojnë hajgore? Qëka dushme në bo, qëka dushme të në ty, qëka dushme në bo? Kur të mirë me seriëzisht me qëtë pu, për një me më mirë seriëzisht me qëtë pu, për shumë krimi, qasjes, e që aty mësë me bo hajgore, të është shumë e vërtetë. Se na e kena miksu pa. Po bëjmë hajgore kusdo. Na bëjmë hajgore kusdo. Po, valoj Berinar, s'po disha më thonë vlo, ty për i men ka rrëtë, pëtash ajke, po ku jetuj nëna? Neve, da në kështu pilindjës që shtetë, që jetuj nëna pak jena, kejtë që s'na i dë heq, po. Shnesh, më ke lonë pa fjallë. Nuk shtira më të lanë ty pa fjallë. Ja, ja, për e me më këllonë pa fjallë, se i ku më ropë i shmanë, që tash më re me jetë, sa të më kujtusha kanë me shkru më komente. Unë e me gjithë përpresë mi po komente, për ja u këthejmë bashkë komente të kujtë shkrujmë. Ja, po, po, jo, jo. Na ty, by the way, që by the way. Po, e, katë. By the way. Fisi, by the way. By the way, per izaj. Apo po është atë me ngrëpë? Të komuniteti kullën frejshë që i grupi ljatë që i këtë. Por e me? Nëse e kam përparsit me postu që ka du pa ma probute. Ja, ja, te, që shamu, am ga mu. Am ga në shak shabone. Si ti një shationet, lejmëroj që i ngrëp, që i bo admen, edhe te hene shunë ja si komenti malë në gjys. Rejmë, ti shti kejt, edhe ta një motivi që a provën shka dush. Kesh, keshën, s'keshën, sa problem, si ti veni arre lungë këtë kortëm. Po, po. E qyshu, po pa një hajgore me mua në nga rruca. E ta një të i fshi postimet. Po, ta një a fshi postimet, kujna dush. Edhe në supit e për më duke me fshi postimet. Së kon bashkë që është të gjysh të kanë thonë. Më duke që pit e e kanë. Ja, ja, në ku kon, në ku kon e vërtej që i këna fshi postet. A jo, a, okej, okej, qashtë të kumni? Nëse kon po vetë, kumni? E, mësë është... Ose të nga thonë Linuri, për një pas që neve nga i kam fshi për copyright, që dikush nga ka po presion me fshi, këti ju kanë gjitë një farë teorie konspirative në mene që neve janë po nga tutin. Jo, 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 menova që e ke fshi për nga është të tjetë. Shumë se, vëndi që ti përvu e përshë vëllë shumë për punën të. Po nga më t'i nimi. Ja, po, po nga më t'i nimi, veç shimi rrallë. A e cëm? Ja, për e me bekrim është ta. A bekrim sigur? Po, për sigur. Po me jetës më sëmë obligat. Ja, për shkujnë apelujnë anë një Sani. Për e me, po bëhaj gore. Sani, këshëm ljo. Po. Me qa. Ja, po dollim pëpina ka një.
E do më pina. Edhe na apnai po. Sim kon më të ferizaj se si po dalë. Do të pse që na bëjmë me pagu. Jo, më çfarë. Isha lan ferizaj se keni thosh. Mos po të marrë me shkumë po pazorin në Farbanis. Po ta kopni zbritje të fort. Oh! Çto marrë me dorë? To ku më moj. A do më dalën shkru? Ti si kullën freshit. Bëj ti si far futbollisti ve, man. Shkru. Po freshin ta.